Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në Mani Report. Unë jam Genta Dobra. Si gjithë një do të shohim shkurtimisht zhvillimet rëndësishme të ditës, para se të kalojmë tek ekonomia, po dhe të tema që do të diskutojmë sot. Prokuroria e posaçme merë të pandehur për shpërdorin dhe tyre ish kryetarin e bashkisë të Finiqit, Leonida Hristo. Dosja i ka kaluar për gjykim gjykatës së posaçme dhe për 4 zyrtarë të tjerë të kësaj bashkie. Ata akuzohen për prokurime fiktive të kryera gjatë periudhës 2017-2019 duke i shkaktuar një dëm buxhetit të shtetit prej të paktën 77 milion lekë. Tre të rinj të cilët ishin duke festuar bashkë me rrethin shoqëror dhe familjar në një lokal në kryeqytet kanë mbetur të plagosur me armë zjarri sipas policisë. Ata janë të plagosur aksidentalisht nga shoku i tyre i cili ishte bashkë me ta të plagosurit. Dy vëllezër dhe motra e tyre kanë marrë ndihmë mjekësore në një spital privat. Policia në kërkim të autorit i cili dyshohet se mbante armë pa leje. Një 20 vjeçar nga Devolli është vënë në pranga në akuzën e përfshirjes në një skem të madhe mashtrimi me objekt sistemin arsimor në vend. Ermes Hoxhalli mashtron të institucionet arsimore me projektet e ashtu quajtura Let's Talk Together About Us. Programet ju premtonin zënësve dhe mësuesve udhëtime falas në Shtetet e Bashkuara. Skema u zbulua pas një hetimi 6 mujor. 20 vjeçari kishte krijuar identitet të rem për mes të cilit angazhohe me zyrtarë të Ministrisë Arsimit dhe institucioneve të tjera arsimore në të gjithë Shqiprin. Në mbyllje të hetimit, Ermes Hoxhalli u arrestuar për veprat penale, falsifikim kompjuterik dhe falsifikim i dokumentave. Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar kërkesën e 11 partive politike për garën e 4 gushtit për Himarën. Pjesëmarrëse do të jetë Partia Demokratike e regjistruar në emrin e Sali Berishës. Mirë, do të shohim tani me gjërsi zhvillimet nga ekonomia. Komisioni i Ekonomisë i ka dhënë dritën një shile marrëveshjes së financimit për 100 milion euro me Bankën Europiane të investimeve për linjën hekurudhore Vor Hani Hotit, si një nga bashkëfinancuesit e këtij projekti, i cili lidh Shqipërinë me Malin e Zi. Linja hekurudhore do të jetë tërësisht e elektrifikuar dhe pritet të përfundojë në vitin 2030. E hedhim marrëveshje në parim, pro, kundër, abstenim, miratohet. Komisioni Ekonomisë miratoi marrëveshjen e UAS prej 100 milion euro me Bankën Europiane të Investimeve për linjën hekurudhore Vor Hani Hotit, duke ia përcjellë parlamentit për miratim. Hekurudha me gjatësi rreth 120 km që lidh Shqipërinë me Malin e Zi, do të jetë tërësisht e elektrifikuar dhe vlera e projektit arrin në 363 milion euro. Jemi në këto shifra, të cilat ndahen në 100 milion euro kredi, të cilën po e diskutojmë sot nga Banka Europiane e Investimeve, 98.75 është kredi nga Berzhi dhe kemi një kredi të konfirmuar për 133 milion euro nga WBIF-i dhe gjithashtu në një fazë të dy do të bëjmë dhe aplikimin për 50% të buxhetit të elektrifikimit, e cila shkon rreth 30 milion euro. Për projektin e fjalë, përsa i përket prokurimit e elektrifikimit, do të bëhet në një fazë të dytë, pasi pjesa e parë do të jenë vetëm prokurimi i punimeve civile, të cilin presim të lançojmë në tetor të këtij viti. Sipas zëvendës ministres së infrastrukturës, Enkeleda Muçaj, me ndërtimin e kësaj hekurudhe, pritet një fluks prej 2.3 milion udhëtarësh në vit, si dhe një volum mallrash deri në 900 mijë tonë në vit. Ndërkohë, koha mesatare udhëtimit nga Vora në Han të Hotit parashikohet të arrijë në 2 orë. Linja hekurudhore pritet të përfundojë në vitin 2030. Nga tatimet, doganat, pronat, shëndetësia e njësitë vendore, Qeveria ka hedhur për konsultim publik strategjinë ndërsektoriale kundër korrupsionit, ku evidentohen njësër fushash me risk të lartë. Strategjia e re do të përfshijë dhe subjektet private, teksa metodologjia e vlerësimit të risku do të bëhet në bazë të sektorve përkatës.
Qeveria ka hartuar strategjinë ndërsektoriale kundër korrupsionit, e cila do të fokusohet te sektorët më me risk, referuar draftit të hedhur për konsultim publik. Strategjia do të shtrihet në disa institucione si dogana, tatime, prona, shëndetësi, sistemin e prokurimit publik të evidentuara, edhe si fushat më të ekspozuara ndaj korrupsionit. Sipas draft strategjisë, adresimi i risqeve të korrupsionit veçanërisht në sektorin e pronave është domosdoshmëri për të pasur një sistem transparent në shërbimet kadastrale. Forcimi i kontrollit parashikohet edhe në tatime e dogana me qëllim reduktimin e evazionit fiskal, teksa strategjia do të përqendrohet edhe te rritja e transparencës në fushën e prokurimeve publike. Por në sit do të kalojnë dhe organet e qeverisjes vendore ku parashikohet ngritja e stafeve teknike pran bashkive që do të jenë përgjegjëse për zbatimin e strategjisë. Strategjia e re parashikon ndër të tjera rritje të transparencës edhe sa i takon financimeve të partive politike dhe menaxhimin e fondeve të aseteve publike, si dhe për lobimet. Puna do të fokusohet ndër të tjera te reformimi i kuadrit ligjor në luftën kundër korrupsionit, rritja e transparencës nga institucionet dhe adresimi i rasteve të evidentuara përmes vlerësimeve të riskut nga sektorët e identifikuar, metodologjia që do të ndiqet për vlerësimin e riskut të korrupsionit që do të përdoret në institucione do të përshtatet sipas sektorit përkatës. Bizneset do të kenë afat deri me 31 korrik për të dorëzuar pasqyrat financiare pranë qendrës kombëtare të biznesit. Institucioni u bën apel subjekteve që të depozitojnë pranë tij bilancet, raportin e ecurisë dhe veprimtarisë dhe raportin e auditimit. Dorëzimi i tyre mund të kryhet online përmes platformës e-Albania. Ndërkohë subjektet që nuk depozitojnë kohë bilancet do të ndëshkohen me gjob që parashikohet në 15.000 lekë. E njëjta vlerë vlen edhe për rastet kur ka pasaktësi ose të dhëna të pavërteta të dorëzuara në pasqyrat financiare nga ana e bizneseve. Mirë, ndalemi tani dhe do të flasim për temën e ditës. Do të mbetemi tek euroizimi i ekonomisë shqiptare. Dukshëm edhe her pas here dhe ekspertët e kanë ngritur si shqetësim përdorimin e lartë të euros në vend, çka në fakt e bën të pashmangshëm edhe luhatjet e kursit të këmbimit, siç ka ndodhur që prej vitit kaluar e deri më tani. Në veprimtarinë e fundit kur guvernatori Gent Seko raportoi për veprimtarinë e Bankës së Shqipërisë në kuvend gjatë javës së kaluar, bëri apel që të ndalen transaksionet në euro dhe duket se mbetet një fazë shumë e vështirë dhe euroizimi. Ka pasur një strategji, ka pasur masa të ndërmarra edhe nga Banka e Shqipërisë që prej vitit 2018 për të minimizuar dhe për të reduktuar përdorimin e euros në ekonominë shqiptare, po duket se nuk kanë qenë të mjaftueshme, pasi po të shikojmë të gjithë treguesit qoftë në kreditim, qoftë në depozitat bankare, në transaksione që kryen për shembull në pasuri paluajtshme apo edhe blerje të tjera të mëdha, janë thuajse të gjitha transaksione që kryhen në monedën europiane. Por çfarë do të thotë për ekonominë shqiptare? Çfarë efekte shka? Kush janë masat që mund të merren? A mund të ndalohen pagesat në euro, teksa ne në fakt synojmë që të shkojmë drejt integrimit në Bashkimin Evropian? Kam kënaqësinë që të diskutoj këtë çështje me zonjën Teuta Nunaj, eksperte për ekonominë. Ju përshëndes, mirë se erdhët në Money Report. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën. Faleminderit. Së pari dua ta nis me nivelet e euros në ekonominë shqiptare. A janë shqetësuese? Absolutisht që po. Dhe ndikimet e tyre janë jo vetëm në kursin e këmbimit, por në mënyrën e të bërit të ekonominë. Tashmë në Shqipëri të blesh dhe të shfesësh me euro është një nga gjërat më të thjeshta, dhe përdorimi i euros nuk është vetëm në blerjen e transaksion ose realizimin e transaksioneve për ato që do t'i quajmë produkte, mallra ose infosish pasurit paluashmë që kam vlera të konsiderueshme, por shumë thjesht mund shkosh edhe në një mini market, në një supermarket, ku ato kanë të afishuar kursin e këmbimit, i cili ky kurs këmbimit do të thonë që është më shumë i vendosur prej këtyre, pra prej këtyre organizmave ose do t'i quajmë mini market, supermarket, pra prej këtyre njësive të tregtisë, se sa është një kurs zyrtar do t'i quajmë. Dhe gjithë qytetar, kur nuk ka monedën kombëtare, qoftë një qytetar vendas apo huaj, ai lehtësisht mund ta përdori monedën euro. Pse kemi këtë përdorim kaq masiv, po themi? Janë të ardhurat që vinë në valutë. Pse shikohet më lehtë të përdoret euro, të kursehet në euro, të merret një kredi në euro? Unë kërkoj se janë dy arsye bazë. E para në këtë rast janë hyrjet
që nuk trasë vetëm nga të ardhurat e qytetarve, pra ata që kanë paga në euro, po hyrje që vinë edhe nga qytetarë shqiptarë nga zona euro ose nga niveli lartë i tregtisë që zhvillohet me zonën euro. Kjo arsye në këtë rast duke patur një prurje kaq shumë të madhe të paras, automatikisht kjo para gjë gjithmonë edhe më tepër teren, dhe arsye dytë është liria që neve i kemi lënë përdorimit të paras euro në këtë rast. Në rastin konkret do themi që kjo liri edhe pse ka pasur disa nisma, disa iniciativa, disa strategji, por nuk kanë qenë asnjëherë në atë nivel vendimarrjes zbatueshmërie që ta frenonin. Dhe neve jemi konscient që përdorimi i euros po vjen gjithmonë edhe duke më lart duke u përdorur. Dhe këto pikë do themi, nga ana tjetër është dhe mos funksionimi i institucioneve në aspektin e vendimarrjeve politike, por një kosisht një vendimarrje ekonomike për të ndaluar ato. Pra nuk ka pasur asnjëherë një vendim që ndalohet transaksioni me euro, në rast ishte një vendim që mund të çonte në një zhvillim ndryshe të tregut të peturisë të kursit fabimi për një kosisht përdërimit e euros në tregut financiare. Ka pasur masa rekomanduese le të themi nga Banka e Shqipërisë, që është edhe institucioni përgjegjës po themi, edhe ka ndërmarrë her pas here ndër vite edhe përpjekje të shtuara për të minimizuar përdorimin e euros në ekonomi, po duket se kanë qenë të pamjaftueshme, duke parë këtë nivel të lartë të euros në ekonominë shqiptare. Ja ka dalë Banka e Shqipërisë që ta uli apo kanë qenë ndoshta duan dhe aktorë të tjerë që të kontribuojnë? Normalisht Banka e Shqipërisë nuk ka pasur asnjëherë një nivel vendimarrje që ta ndalojë përdorimin e euros në transaksionet. Pra urdhërues, le të them. Pra urdhërues, edhe nda që atë jetin, nëse do bëjmë një paralelizëm, mund të sjellë me rastin e Bankës së Kosovës, që doli me një vendim ndalimi i përdorimit të çdo monedhe tjetër, krahas monedhës euro, që është monedha e cila është monedha zyrtare në Republikën e Kosovës. Pra, nga ana e Bankës së Shqipërisë nuk ka pasur një vendimarrje tjetër. Dhe dyta, çdo lloj nisme, çdo lloj reforme që mund të ndërmarrë, çdo lloj strategjie ka një efekt të pjesëshëm, pra që ndërmer Banka e Shqipërisë ka një efekt të pjesëshëm në treg, edhe në rastin konkret për ndërmimin e euros, sepse strategjitë, politikat që ndërmeren kanë veprimtari në masën 100% mbi atë para e cila është formale. Pra që do thotë kalohet mbi sistemin bankar, dhe jo mbi paranë informale. Duke ditur nivellet e larta të parasë informale, automatikisht këto politikat nuk mund t'jenë asnjëherë 100% suksesshme. Ndaj në këtë rast, nëse Banka e Shqipërisë, Qeveria e Shqipërisë do dalë në një vendimarrje përfundimtare që do ndalohet në mënyrë të plotë përdorimi parasë euro në si një mjet këmbimi brenda vendit, pra jo se ti s'do ta përdorësh, do të kesh kurs këmbimi, sepse do duhen paratë për të blerë mallin jashtë kur ke importe, ose në këtë rast janë asjetës kur ke eksporte për të konvertuar në lek, pra jo në këtë nivel, flasim të kursi këmbim, flasim të përdorimi thjesht, pra nuk kam lek, kam euro dhe unë mund blej të qoftë edhe një kafe me një euro. Në këtë këndërshtim themi në këtë rast që këto politika kanë qënë të pjesëshme, pra pjesërisht, por paturit e një fluksi shumë të lartë të hyrjes të paras euro edhe në rrugë informale, e bën të vështirë, po e ka bërë në këtë rast do themi thuaj se të pamundur suksesin e politikave që ka ndërmarrë Banka e Shqipërisë. Po pikërisht duke parë të fluks të lartë, zonja Nunaj, sa gjatë sa ka ti ndërpresim të transakcione, po themi që kryen në valutë, sa e mundur është? Po e mundur, do themi asnjëherë nuk do t'i themi gjërat në mënyrë absolute, pra në aspektin 100%, por në rrugë formale do themi është e mundur 100%, në rrugë informale do themi që nuk e realizojmë dot 100%. Çfarë do thotë kjo? Nëse unë në këtë rast do shkoj të blej një njësi, banimi, një apartament, ose një vilë, ose qëfar do dojë prone tjetër, dhe mua ma detyron ligji që unë duhet të blej vetëm në lek, atë e transakcioni bankar do kryet vetëm në lek në euro. E një ta logik do thotë që edhe një supermarket nuk do ketë më të drejtën që a i të përcaktoj një kurs këmbimit të tijën dhe thotë unë pranoj të shesë edhe me euro, sepse moneda vetme do ishte vetëm lek. Nëse në rrugë informale nuk mundet të ndalohet të masi 100%, sepse kushdo në këtë rast që kryen transakcioni informale, automatikisht është jashtë i vëzhgimi ose jashtë i kontroli sistemi bankar, për pasoj edhe mund të realizohet në monedën euro. Në këtë këndërshim, themi në këtë rast që nuk mund të themi asnjëherë që 100% nuk do ndalohet,
por në mënyrë formale, po mund të ndalohet 100%, sepse të gjitha blerjet, të gjitha transaksionet realizohen në monedhën lek. Edhe në këtë rast, dhe vetë qytetarët më pas, të cilët kur marrin kredi, përgjithsisht kredia funksionon në këtë formë, qofse unë dua të bëj një blerje në lek, atëherë kredia rekomandohet të jetë gjithmonë në lek. Pra duke marrë konsiderat që pagat tona janë në lek. Po, janë në lek, por do të kemi edhe një gjë në konsiderat që neve shumë herë për llogaritjet edhe vetë buxheti i shtetit pavarësisht se deklaron në lek, në shumë raste bën edhe për llogaritjet në euro. Pra, euro tashmë është bërë, ka gjetur një teren gjithmonë edhe të gjë në mënyrë të vazhdueshme. Nëse neve në këtë rast do ta ndërpresim, pra gjithmonë do kemi në konsiderat hyrjen e Shqipërisë me shkëmbin evropian të qenurit pjesë e zonës euro dhe kur synohet. Pra është kjo në dobi, pra nuk mund të jetë thjesht një opinion, nëse kjo është në dobi, pra përdorimi ose jo i monedhës euro të ekonomisë, por duhet bërë studime, analiza të thelluara dhe duhet bërë mapi të sakta në mënyrë që të themi që realisht e dëmton sa e dëmton kjo ekonominë shqiptare, kjo përdorim kaq i madh i monedhës euro dhe njëkohësisht nga ana tjetër sa e kufizon këtë ekonomi në zhvillimin e saj. Ta i gjykoj në këtë rast që të marrët e një vendimare të tjilë, për te një vullneti politik, kërkon realisht një analizë shumë të dhuar dhe shumë profesionale. Do të kërkon të kjo kohë dhe kosto, për ta bërë një fakt të kryer, po themi duke më salë në mënyrë vullnetare? Në mënyrë vullnetare, neve kemi parë që përgjësish gjithmonë kur lënë gjërat të lira, as gjithmonë qytetarët ose organizmat ose bizneset, gjithmonë zgjidhin atë dobi të tyre. Dhe ne kemi raste shumë konkrete në Shqipëri. Në momentin kur kemi pasur hyrje në treg të monedhës euro, si monedha e vetme e Bashkimit Evropian, pra të gjitha atyre vendeve që kanë pranuar ta kenë monedhën euro si monedhë të tyre kombëtare, në mënyrë shumë të menjëhershme u bësh vendosja e shitjeve të parashtrisë palushme nga dollari në euro. Sepse edhe fluksi ose klienti i cili e blinte, ishte më shumë nga zona euro se sa nga zonët të tjera. Po duke marrë dhe konsiderat që në të ko, kursi i këmbimit me lekun dhe euro në ishte më shumë në favor të euro se sa kursi i këmbimit mes lekut dhe dolarit. Dhe në këtë këndryshim, themi, në këtë rase ne kemi pasur raset që kanë ndryshuar shumë herë politikat edhe nuk është se ka pasur një vendim që vrije që themi po heqim dolarin dhe po përdorim euro në këtë rast. Pra këtë e ka kërkuar tregu e ka përcaktuar tregu dhe kjo është ajo pjesa kërkesë ofertës. Kështu që në këtë këndvështrim analize do themi që janë gjërat e mundshme për të realizuar, edhe nëse ne do të duam ta ulim përdorimin e euros, pra nuk mund të flasim asnjë në masë 100%, nëse ne do duam ta ulim janë gjërat e mundshme, por që gjithmonë duhet sjellim një dobi për ekonominë shqiptare. Pra analiza duhet bërë në këtë këndvështrim, jo thjesht sikur euro është e keqe apo e mira e ekonomisë në këtë rast. Duke marrë në konsiderat shumburime që vijnë tashmë në ekonomi, të cilat janë në valutë dhe normalisht kemi një regjim të lirë të kursit të këmbimit, oscilacionet janë aty, ndodhin sot, ndodhin nesër, ndërkohë për vitin e kaluar kemi tashmë një euro mjaft të dobët, të nënçmuar dhe duket sikur autoritetet dorëzohen, duke marrë në konsiderat pikërisht këto flukse të larta. Çfarë mund ndodh me euron në vijim? Jemi në kulmin e sezonit turistik dhe prurjet pritet të jenë të larta dhe prej turizmit. Unë gjykoj, pra analiza ime do themi në këto dy vitet e fundit kur kemi pasur një luhatje kaq shumë të madhe, kaq shumë në lidhje edhe me zhvillimin e ekonomisë në tërësi. Duke qenë që Shqipëria po potencohet gjithmonë edhe më tepër në fushën e turizmit dhe njëkohësisht në një turizëm gjithvjetor, atëherë, po ta shikojmë në këtë rast, kemi një shtrirje të zhvillimit të turizmit dhe nuk e kemi ma të pikun, si që kemi pasur... Pra e koncentruar vetëm në 3 muaj të verës, po shtrirjet në kohë. Ku ishe koncentruar kryesisht më shumë në korrik gushtin dhe neve gjithmonë, kur vinte gushti, kishim gjithmonë një rënje të kursit të këmbimit mes lekut dhe euros, gjithmonë në favor të lekut, ose një rënje në periudhën e fund vitit që ishim festat. Sepse dhe një kosisht në periudën zjedhore, pra ishin tre periudhe që tash më njëshin, sëse dy periudhët e para lidheshin me fluksin e emigrante dhe ardhjet e turiste, dhe më shumë ishin emigrante të realisht, sësa ishin turist mirë fillë në këtëra se vini, dhe dyta është pra grupi i periudhës së zjedhe, ku paraja në qarkullim është gjithmonë më e madhe, që dhe informale, për si pjesë e fushatës zjedhore. Në këtë këndëshim në gjykoj në këtë rast, se nuk do kemi më këto luhatjet ka shumë të mëdha
dhe këto, më thonjë se këto tronditjet e kursit këmbimit në, edhe në periudhën e vijim, pra duke referuar gushtit, edhe si një periudhë me një numër më të konsiderueshëm, edhe për faktin në këtë rast, që tashmë është bërë një lloj normaliteti, do të quaja, të paturit e kësaj paraje, qoftë naturiste, qoftë edhe paraje informale. Pra vijon të jetë tregu i tengopur. Dhe nuk pritet që të ketë një tengopje shumë herë edhe më të madhe se sa kjo aktuale, që të çonte një rënje më të tëshme të kursit të mbimit. Kështu që unë gjykoj në këtë rast që për kësaj periudhe nuk do ketë një ndryshim shumë të madh kursit të mbimit, pra do vijojmë me të njëjtë me të ritme, por nëse gjithmonë nëse jemi me të njëjtët faktor. Dhe nëse pa patur ndërhyrje të institucioneve që mund të jetë Banka Qendrore e Shqipërisë ose Banka e Shqipërisë ose blerje të mëdha të parasë euro nga bizneset kur ato duan të bëjnë importim. Për shkak se do importosh energji elektrike të duan shumë para në euro për ta blerë në tregun e huaj. Në këtë dëshim që kohë në këtë rast, dhe imi thuaj se në këtë nivele, ose një rënje shumë e vogële pa logaritur. Pra gjasat që të bjerë poshtë 100 lek, duket... Nuk kemi gjasë që të kemi, sepse është dhe efekti psikologjik që shpërndahet tek njerëzit. Unë gjykoj në këtë rast edhe vetë për pjekë. Pra, në që sot alinim në rënje të lirë, gjykoj që mund të e kishim të rënje në 100 lek. Por, mendoj në këtë rast edhe vetë Banka Qendrore, pra është ajo në mentalitetin në pjesën psikologjike që e thatë ju, shumë herë krahasoj 1 lek me 1 euro. Anëvërsisht që themi 1 euro është 100 lek në këtë rast, por është 1 me 1 e bëjnë krahasimin. Edhe nëse do ketë një rënje, kjo është një tronditje shumë edhe më madhe. Dhe gjykoj në këtë rast, nëse do ishte e lirë mund të ndodhte një rënje e vogël në 100 lekë, por mendoj në këtë rast që institucionet do ndërhyjnë dhe nuk do ta lënë të zbresin në 100 lekë dhe mendoj që ky do jetë dyshemeja do ta quaj në këtë rast kursit këmbimit të raportit lekë dhe euro. Sonja Nuna, ju falenderoj shumë për gjithë analizën e detajuar. Faleminderit, ishte kënaqësi dhe një ditë mbar në vijim. Faleminderit. Mirë shikues nderuar, ne kemi ardhur kështu në fund të Money Report edhe për sot, si gjithnjë të tjera lajme nga vendi, rajoni dhe bota, i ndiqni edhe duke klikuar në faqen tonë zyrtare abcnews.al, se dhe mund të informoni po ashtu në korale në valët e radios në frekuencë 105 FM. Faleminderit shumë për vëmendjen, bashkëndajemi këtu.